Në fillim të nëntorit është mbyllur pjesa e parë e klasifikimit për vitin akademik 2018-2019 në të gjitha shkollat në Maltëzi. Shkolla më e madhe fillore në komunën e Ulqinit është Marshalli Tito, e cila numëron 1187 nxënës, të cilët pjesa më e madhe e tyre përfunduan këtë pjesë të parë të klasifikimit me rezultate pozitive, shpreh për televizionin Teuta drejtori këtij institucioni Arben Lunje. Shkolla ka 1187 nxënës, për cilëve dhe më thënë janë të cektumë në 55 paralele, për cilëve 50 janë në shkollën këto kryesore dhe 5 paralele tjera janë në shpërndase, në pistot zonjë dhe ndarës. Për vitit parë dherën vitin 3 kena 401 nxënës, të qithë kanë sukses pozitiv. Kena nxënësa, ishte vitin dhe simjet, kena nxënësa te për numëri më thëme me nevojët të veçanta, dhe më thënë numëri ishte këtë 26 dherën 30. Prej vitit parë deri në vitin e tretë si se qeka, 400 nxënës, prej cileve pra me Europë me program të posashëm janë 12 nxënës. Në klasën e 4 janë 129 nxënës, në klasën e 5 119, gjitha kanë sukses të kaluar. Atëherën prej klasës 6 deri 9 janë 514 nxënës, me nota pozitive janë 352, me nota negative janë 162, me qenë si shkolla madhe, për nuk ishtë një numër të për i madhë, me nota negative. Në për klasë shpëndase, pra paralele, kena 22 ku nxënës, ku gjithë kanë sukses pozitiv. Mendoj që është në rritje numri nxënësve me nevojat veçanta, dërsa zhvillimi i mësimit, si po vjen? I rregullt. Na kena, sa i përket shkolla jonë, ishte një për shkolla më të mira, cila, sa i përket mësimit inkluziv, mund dalot nga shkollet edhe tjera të Malitëzi. Vjetë e kena pas në pra komisionin nga ministria cilët ata në kanë vlerësu, nuk e kena vlerësu në vetë vetën. Në këtë kuadrë të kësaj të mësimit inkluziv, kena edhe 7 asistente, dhe kena psikologën, edhe defektologën, ku gjithë do ditë, po thuj, i përqelin mësimin në tyna dhe përqelin arritjet e këtyne fimive cilët me nevojët dhe shantë. Kena klasën që kanë hapsirën e vetë ku punojnë, poshtu edhe ka pajisit tjera, jo vetëm një klasë që kërë parkirin edhe, dhe më thënë, 2-3 vendën në shkollë, ku janë të caktumë në dedikumë vetëm për këta fëmijit me nevojët dhe qanta. Përveç mësimit të regullë, për në temi që një shtys tjetër mirë për nxënësit, janë edhe aktivitetet të ndryshme. Shkolla në këtë rast edhe këtë vit, qëfar do të ndërmarë? Po, aktivitetet janë të mdhaja, edhe idejat ose planet cilët ne i kena vu parë vejdit, mund të themë si janë diskët tepër presim, por e besej se do t'ja arrisim si edhe vitit këllumun. Kena në kuadrët se kena talentim, ku në zënësit që tër vitit do të shprehen talentin e vetë si nga recitimi ose nga fushët e tjera, dhe në fund duket nga maji do të ketë edhe finalet. Atëherë do të kene ka vitiri edhe bazari i vitit të ri, ku nxënësit do të punojnë vizetimet e tjene ose do të kenjë dhe një prodhim shka zbukurimet e tjene për pëmën e vitit të ri dhe gjithë shka që fitohet. Do të ketë karakter humanitar. Vitin e kaluar, shkolla filore Marshalli Tito konkuroj për herë të parë për çmimin oktoj. Një gjë të tillë do të bëjnë edhe këtë vit, shton drejtori Lunje. Kena konkuru për të sparë sjerë për shkolla jonë për çmimin oktoj, dhe jemi renditur nërë 5 shkollat që kënë qenë afer për me fitu çmimin. Edhe si metë kena konkuruaj, ka qenë konkursi deri me datën 1, për jam falë deri me datën 5 në nëntorë, në kena dërzumë me 31 dhe kena kandidu poshtu simjet. Ne besojmë se e meritojmë atë qëmim prestigjos. Qëmimi o këtu ih, ishtë qëmimi prestigjos që dahat nga shteti Malit të Zi për arritjet në fushën arsimit dhe edukimit të nxënësve. Pra mund të kandidoj ose institucioni ose personat cilët kanë baj me arsim dhe edukim. Këtë vit keni edhe rekomendime? Po, këtë vit kena fitu 5 rekomendime, dhe më dhënësi nga kryetari i komunës, nga Këshilli Nacional Shqiptar, rekomendim kema nga Këshilli i prindërve, të nxënësve të kësaj shkolla, rekomendim kena nga
këshili i arsimtarve, edhe nga koordinatorja për avancimin e gjuhës gjermane, pra që ishë në kuadrë të shkollës tonë, koordinatorja Stefani, për bashkëpunimin që kena shkolla jonë me ambasadën gjermane, për avancimin e gjuhës gjermane. Nxënësit e shkollës fillore Marshalli Tito edhe këtë vit akademik do të jenë pjesë e garave të ndryshme, ku pritet që vlerësimet për ta të jenë të jetë pozitive.